shëndetit në zënës të dashur. Sot do të fillojmë me një sinë e re mësimore, sistemet. Fjala sistem rrjedh nga gjuha greke që do të thotë pjesë të bashkuara. Sistemi përbën nga elementet e ti që mund të kenë përbërje të ndryshme, por që punojnë së bashku dhe janë në harmoninë mes vete. Me sistem fizik të dhënë kuptojmë bashkësinë e trupave apo të grimcave që i vërejmë apo i mësojmë. Sistemet kanë tre komponentë themelor: elementet e sistemit, kufirin e sistemit dhe kanalet e lidhjeve. Sistemi mund të jetë sistem i thjesht dhe sistem i përbër. Për shembull, sistemi i thjesht është një gotë me ujë, ajri e tjera, kurse sistemi i përbër është trupi i njeriut, që është një sistem mjaft kompleks. Sistemet mund të ndahen në dy grupe: sisteme natyrore dhe sisteme të ndërtuara nga njeriu. Sisteme natyrore janë sistemi diellor, sistemi tretjes së kafshëve, sistemi nervor i njeriut, sistemi rrënjor i bimëve e tjera. Sistemet natyrore mund t'i përkasin natyrës së gjallë dhe jo të gjallë. Ndërsa, sistemet artificiale, ose që janë të ndërtuara nga njeriu, janë sistemet mekanike, si për shembull hidro dhe termocentralet, e tjera, sistemet optike, për shembull teleskopët, mikroskopët, e tjera, sistemet elektrike, si për shembull generatorët, elektromotorët, e tjera. Sistemet themelore të mjedisit jetësor. Mjedisi jetësor është hapësira toksore me të gjithë faktorët ekologjik, si që janë ushqimi, uji, ajri, drita, nxehtësia, vendbanimet e tjera, që ndikojnë në organizmat e gjallë dhe njeriun, duke u krijuar kushte që të jetojnë, të ushqehen, të rriten dhe të shumohen. Në tokë ekzistojnë tri sisteme themelore të mjedisit jetësor: mjedisi ujor, mjedisi ajror dhe mjedisi toksor. Sistemi themelor i ndërtimit të një bime. Elementet themelore të sistemit të një bime janë rrënja, kërcelli dhe gjethet. Rrënja është organi bimës që gjendet kryesisht në tokë, që shërben për të thithur ujin dhe lëndët ushqyese nga toka. Kërcelli është pjesa kryesore e bimës që mban degët, gjethet, lulet e frytet dhe transporton ujin, kriprat minerale dhe substancat organike në pjesë të ndryshme të bimës. Kurse gjethja kryen funksionet kryesore të një bime, fotosintezën dhe frymarrjen. Pra, elementet e bimës përbëjnë një sistem si tërësi pjesës që punojnë së bashku dhe në harmoni. Disa sisteme themelore të njeriu dhe kafshët. Trupi i njeriu është një mekanizëm kompleks që përbën nga sisteme të ndryshme për të ndihmuar atë të funksionojë në mënyrë efektive. Kafshët dhe njeriu kanë sistemin nervor, sistemin e frymarrjes, sistemin e qarkullimit të gjakut, sistemin e tretjes dhe disa sisteme tjera me funksione që janë jetike për mbijetesin dhe shëndetin e tyre. Sistemi qarkullimit të gjakut. Sistemi qarkullimit të gjakut përfshin zemrën, gjakun dhe enët e gjakut që transportojnë gjakun në pjesë dhe organet të ndryshme të trupit. Të gjitha këto elemente të sistemit punojnë së bashku dhe në harmoni. Këtu kemi paraqitur sistemin nervor dhe sistemin e tretjes të njeriu. Sistemi diellor. Sistemi diellor është si një familje madhe, i cili në qendër ka diellin, rreth të cilit sillen planetet dhe mjaft trupa të tjerë qiellor. Njëri nga planetet është Toka, ku ne jetojmë. Rreth planeteve rrotullohen disa trupa qiellor më të vegjël, që janë satelitët. Satelitët rrotullohen rreth planetit që kanë më afër. Për shembull, Hëna është satelit që rrotullohet rreth planetit Tokë.
Reflektim. Tregoni së paku tri planete përveç tokës që silen rrëdh djelit. Ka që ishte për sot në zëzë dashën, miru po afshim në orën e radhës.